Tijik! Argjin? A më në qëve i argjin? Pse, a me zarën pa thërë shtrija? Ha? Kërgjo, kërgjo, u qëve, më flajtë, a e tira, më flajtë. Pë, vëla dhe në si qështë ka dollë. E që, ke dy bëgjë atje? A? O, bre, i prej ka pa hiri atë stifat e bobës, gjak, a dikë shtë kërtë jepët si pëdollë, si të dhe se... Hajtë, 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 Nëjme, bajte! Jo, jarëgjin! Hajde, ollë, ollë, ollë! Ollë, ollë, më së pëshinë ma, hajde, ollë! Se nuk më karo kur me të dhundi, po ti je farë një femën e bukur? Masa një adin qëfar kështë njërje jese! Ha, për rrëmë, vëlloj! Dhe që kisa me ta bo dë bëk, ha? Shëmë në kjo dhe meqme! Faleminderit, me çka po dëmë ta bë bukën? Pa, mos e vesh pa dëmë ma bë, hajtë bëmi dëmë shkri. A mi bë më pjeka, më shkri? Jo, qëre brekja, më shkrive ju thëtë më shkri, më shkri! A, jo, se janë të ngrita, po thëmë, a mi bë më shkri? Oj, ti qik! Lejt, a di qka? Hajtë mos e ti ka ke bë fërë shërë like, kështë e përna fëllë këllë tërë, në? Hajtë, bëmi dë... Palpita. Palacinka? Po për asë e që i gjumë? Usë të këfërla bukën me gjujtë për pjeta? Pa jam e me gjujtë për pjeta, qëre, e qëtë brumë në mëvërdere, edhe fëpëfëpëfëpë, e si ju. U, po dhe qinka, pa qështë me, u, ju. Mirë mëngjes, shikues të ndëruar. E, qëra, janë një dikujt, një zonë, që do? Filoj me lajmet. Ollë? Sot, një burri të moshës madhore, era akulloria në tokë. Kjo, nga se kjo burrë godit nga një autobus. Duke ecur rrugëve të qytetit tim, del tulifar papaki dhe qitë të trim. Po nga një herski që mi bo bashkëti frajeri se të ngut një kënshpine i thë faliminterit. Po nejse, ne i shkojmë me lajmet ga bota. Nëse s'po shkojmë. Do you know how much I love you? Do you know how much I love you? Do you know? Do you know? Qësh mja bumërë mja përkëthyju në zonën që ti? A e din sa shumë të dua. A e din. Pa ty jetën nuk e dua. A e din. Te djallë, lapa, hajtë. Pra, kemi një shikues në kuizin ton më të famshëm në botë. Dhe paraqitet kush? Si queni? Po dhe gërshot atë kofën atë jetë. Po, kallë që të shikë i emri. Una? Jo, unë. A, ti a i kogë, ja. Ja, nuk ka ke. Unë, ha? E, gjë. Unë jam, unë zi një vojzë, nda coke nga dashuria dhe e tërljotur nga voti, quëm argjinda dhe më vori. Pra shikues të ndëruar, me qenë se kemi pritur që 2 muaj të paracitet në kush, ja personi i parë që u paracitet dhe u shfaqë në ekranet tona, është ky personi që na doli Argjenda Tepunari! Ja, nuk është Tepunari, fshijat, dëmëllori! Argjenda! Pytja e parë, koncentro! Oj, ti qik, më zra pëlla, e që kënë sub! Pytja e parë, për 50 euro. Kush është më i fortë se tjetëri? Nën A, Mickey Mouse-i, apo nën B, Superman-i? Mickey Mouse-i. Gabim! Përgjigjja sakt është, Superman-i është më i fortë, Mickey Mouse-i nuk ekziston. Shkojmë me pyetjen e dytë, pyetje për 500 euro. Si quhet ndryshe shkretëtira e Saharës? Shkretëtira e Saharës? Gabim! Quhet fushat e depilume! Shkojmë
Edhe me pyetjen e fundit. Për 5.000 euro. Kujdes! Cili është dalimi në mes gruas dhe dashnorës? Vetëm të përgjigjna, lem të përgjigjna se e di që ta, e di pijekot. Dalimi mes gruas dhe dashnorës është 30 kila më pak. Ja qëlloj, duhet ta pranojmë se ja qëlloj. A keni diçka për të thënë me që jeni fituse? Ja, unë zdi qka të thëmë për të thënë. Duhet diçka për të thënë. Për, me një formule efikote njëri mund të arri suksesin. Si të mësë nëse ki vloj gjekun. E prej gjekut mund të mësë shumë gjëra. Njerë gjekun pa torë dyherë edhe unë e... Ja. Shikues të ndëruar, këtu e ndërprejmë emisionin, shihemi herave tjera, natën e mirë. Hej, themi pare tash se u kry emisionin. Pare dhe këthemi se u kry tash emisionin. Pes këtë marë. Pare që ti dhash këthemi. Ma? Këmi mori pare? Dhe këta për këthemi zërnin? O, ja, ja, ani përgjysh që për... Policia! Ku është? Që ku jam? Qetësi! Policia! Ku është, fol? Ku është, more? O, qetësi! Policia! Fol, more, ku është? O, që, more? Qetësi, more? O, jarëgjën! O, kini, more, kolegë që po thëjmë qetësi, policia, ku është? Ku është? Qetësi ti! Nuk ishin si se lime! Eee, si e një mësu keq ju, mos me ma respektu uniformen! Veç pak, a ka mundësi me dit, heq kur gjo s'pëdu me dit, veç një bisedë shkurt me djallin, a ka mundësi? Hamdi, që ki bo për e zemë? Senë, mam! Që është senë, a ki vrana i ljopa, që o bo që në këta? Jo, mërë, mam! Që është mërë e jo që... Jo, a? A ban me dit, qka pa ndodhë këtu edhe qka pa ljëpni këtu? Qetësi! Thuj, oj, rom... Djem! A, pa veç pak? Hajde. Rratonu! Onë! Ko? Qërë një djem. Kjo është shpia e zavëns ministri. E, zavëns ministri është në zy. Para mena. E, kjo këtu, kjo është zëja por e zavëns ministri. Po, rabie dhe mullari. Ndërsa unë jam vajza e pare baldëskës e parë. Ndërsa unë jam... Djoli i zavenc ministit, kur këm linë donë, thuj nuk zu edhe guj nuj. Qa shumë thuj në mamë, sa në nuk e di ja gëzohen as gëzohen gurë. Qa gurë? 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 Qa dalë? Qa dalë? Qa dalë? Qa dalë? E ka një gurë në veshka, se nuk jam ma prostata. Prostata? Ku prostata? Ku prostata? Oja, halak gjimë, bre, më s'fën! O, veç pak, bre, veç pak, oj, komandante.
Veç pak, ka dole, mëse muno djallin ashtu se është i mitur. Sa vjet i ki? Ta të mlejtë më hiper në në mlejtë, e o dy vjetë ki hiper një zemë. Ma e mitur ko këtë se këtë djallin. Falina, falinderit në kompliment shumë. A një vel mamë, se më thaj që i vugë. Kaj kusht? Qe, mëre, ku jam, që ku jam, qe? I, bëte. Sa, mëra? Nuk e ti njeri, a jem rapsh, a morë. O, zëllim. Qe, ziti? Ka daljeni, mëre, ka daljeni, më zbërtit një se s'muj mu marrë vesh kështu në këtë mënyrë, ma qetë. S'mjela është vesh në mamë se pëllet. Pëllet s'pro, se jem su me t'arrujt bëthën ditë e natë. Bëllë, bëti, mo, bëllë, mo, qërë një ere. Ose fol një ku është? Ose krejt në stacion! Në stacion, ue! A krejt këna me shku ma më prezovica? Ham di shpirti, Mohamed. A ka mundësi, komandante, me ditë kam po e lypni? Kriminelin, zoj! U, sa mirë, shumë mirë që pe lypni kriminelin, apon me ditë na cilin kriminel pe lypni? Nije, bre! Me ditë na cilin kriminel, ma ti e këshim arrestuaj, qik! Qik? Falimderit në kompjene. O, mam! Garant bre ta janë ka lypin Bobin, se mund shku të këtë ma bëshin, Boba jo të është kriminel. Pa qanta, o mjera, o ne kushna që ushqen, more neve? Që kjo kushna ushqen, se pune madhe që shtu shqen, ti a ushqesh, as ushqesh. Qa boj more une, qka boj une, kanë me ma... Qeco, po s'pa do mu qeco, kanë me ma konfisku shpin, paret kanë me na i morë, ti isha s'ka me pas as kjen. Ani i tha isha gjekit, lej bre, lej të ndera që bot pare kena bu që të nga kanë hartë pare taj së mgajke, që shtu kur së më nga pa pas bre bo qa kja gjithë. O, mam, o, mam, nga, shtu ju bre? Që? Mam, o karam bre vish bobin e morin, së shpinë e porët së në morin, së shpinë së në morin në ba, mam, kështë në? Jo, dhe, fa, shpinë. Ha? Po, dhe, porët së në morin, se së di më pinin. O, pinin e di, o ne obdir pasha krejt se ku patit. O, gjiko! Veç! Fajza e motrës. Tezja. Kalzoja, tezë spinin. Shuj, maj! Që spinin! Qa kene mërë që më kini të... Qe të zhiti! Në fundi tre. Selim? Selim, a ka mundësi me i pytë këtë shok të tu? Kam po e kërkojnë? Si kom shok, po kolek. Shumë mirë, nuk i nevoj se përzohësh. Pyti pra që ta kolek të tu. Kriminelin nga ka thonë komandanti. Cilin kriminel? Ko emën e kriminel! Emën e ka kriminel! Ambi emën e ka... Që po mbi emën e koleg? U bashkim. Kriminel, kriminel u bashkim! A një dhe shumë mirë, super, a i tipi të me thoni paska dy emra, ambi emër s'paska heq. Kriminel edhe u bashkim, shumë thjesht. O, gabimi, emrin e ka kriminel, mbi emrin e ka u bashkim. A një dhe kolegën që fa? Qa di një more, o një që shë kam bjeme na qa kaj? O bashkim, bashkim e kaj emene. Kriminel o bashkim! Bashkim e kaj emene! Bashkim e kaj emene! Bashkim e kaj emene! O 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 bashkim e kaj emene! Po nuk e kaj emene! Po nuk e kaj emene! Hej! O bashkim e kaj emene! Do me tritër! Që mas akuzën e... se... A më nuqove, a fjetë eq? A, fjeta? Qyrë ku me flejt? Ku me flejt pe juve së zhurë në të rrëmërëve, thash! Ku shohi këtu kalokongja? Hajdeni, hajdeni! Hajdeni! Qyrë, o, po këtu... Këtu... Ani, ona e për atjetë... Ani, hajde, hajdeni, hajdeni, jepjeni që aty qanina atë djemë, kujini, hajde, unë... Ma, pëse shënë e jamra mua babë? Hajde, hajde. O, Gjek,
A bjo dhume me zgjith dhurë që ty në. Edhe mu, jë ti, kërë ti. Ti që të këmine ti gjithë gjithë lje. A, soj për? Soj për rabi se na bynë me qaj. Po, qashtë. Po, po. Ama ti. Po, si të kinë s'ka kanë. Hadere. Ja, nuk udzojmë. Nuk udzojmë hiç. Duhem me konë nga dishmëri. Qa pa të vyen mu konë nga dishmëri, kërë rëselimi e ruen që atë? Unë e ruen. Qa do me ruen ti e i qyqe? Hamdin, Argjenta tha ko gurë. O, Argjenta tha na është ta ko gurë më vesh, ka se nuk me jam po prostota. Protesta! Ku protesta? Ku protesta? O, o, dhe Argjenta, më s'fajnë mëre? Që? Që dhe mërë sami përvërrinë teshat e tyne? O, dhoni jam, hej! Qek, ham di shpirti mamit, mos luj me anë? Që? O, më stani noj zoja pare zavendës ministrit. Ja kom hek plumat. A, po, a, shumë mirë që ja paske hek, po, drejt që e mushat sa. A, bab, je ka të utë sa? Je me shfar tuti, Argjen, që shkë që të malë një qaj? Uër! Që që me bune, që që me bune dërë? Kat, qëre mëre, po normal që ti bënë dërës, a hamdi, a të jashtu! Sepse uje është fluet edhe nuk ka mundësi me ullit. Qysh po menën me lidh uje? Me lidh me qysh, me se na duhet për eksperiment. Unë e ku pas me lidh pas në arru. Kë ka pas, kë ka pas me lidh, po kjo arru është do të me pi cigare. Pse e mërë që, kejti hopt, shumë hopt. Po të njejtë. Pse une? A ma ke pru e pru vitën? Vitën? Që po, që. Qëri këto me dy cigare? Unë i tha shumë një për nga të dhejza tjetërën. Se pas të apo që të ngoj që kom dhejë. Që i kamon mërë ti me dy cigare, ti me përdoj shëme në kolë. Që, që, vetë mitë. O, ju vetë mitë, me provitë, në mërë vesh. Amir. A bo një injekcion, ha? Nërë një injekcion. O, ju injekcion, e provitë, në bedu. Injekcion? Mirë? O, ta shë kem një shtodhë, duhet me qudë dhe në fund. Rikull? Tash, une, adin... Po thëm, adin... Tash... O, po këpëta që shë shbukë në anamu? Qa o ka këshirë që kjeve?
Qy? Ej, o kamerman! E për peqa ty gjdo 50 për në rosa që foqa, për të me njujt me neva! E ka ti, e ka ti! Qy? E, dhe, i ka ti! Qy? E, se, s'pun s'le s'le pal! E, që s'ta që pjotem? Këft, kës, me! E shpa, këtë pa me kërë përë, e kë, e kë, e shpa! E shpa! E shpoq, shpoq në rosa të! E, që? E! Që të bëte që të? Ja? E, mirë, që mërë pe këtë, që? Hajde kapetene, që pe këtë, hajde kapetene. Që? Që ku rrasat kë? Nesër mas nesër ku me ditë që pëtë kë? E, dhe që kështë të thonë... Po, së të smëj, së të smëj, veç nesëra. Nesëra? Kështë kësmet, se të ashe. Ministrë. Se ta shë ministri, këmë e fërë në të, këmë i thomë, ministrë, ha, këmë i thomë, që po thëmë, palec me, mi a vërritë rrëgatë. Jo, jo, u kri, pas po palec dërë, pas po palec dërë, jo, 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 heç mami, heç mami, heç mami, heç mami, jo, jo. O zot qëri bre po t'mir, o zot sa t'mir. O Jack, o bab, ati o kalzoj brat forën me polic, hajt. Ju, që t'i fut? Le, pa t'hajt, hajt. A dini ju që ka thonë polici kër e ka fa livorën e bananës në rrugë? Fili polet? Polici, bre, polici, ma. Se dhe polet? Os, që po plete? Te ja? Jo, valoj, komandante, une se moj men kër kom hongër banane. Pës kër vite gjeko ka një herë që atjem këtë. U, këton banane e moj! Dim kapitene. Dim valla. Jo, pse bre po flet, se pata. Jo, jo. Lele të fol tash. Qyshke edhe një herë? Që t'kallë zë qyshke. Polici e ka pa livurën e bananës rrugë dhe qka ka thonë? A e dini? Jo. Jo. Qysh be jo. Ka thonë, a që hongra pas ta murdzu. Valla. Kush e ka qit livorën e bananës në tokë, emri shpejt, shpejt! Që i smeti 50 euro bërqë. Kuku, a ke marketet e të këka? O, rej bre që aty! Emrin, emrin shpejt! O, fore bre, oj kapitene, hajgare ke. Hej, hej, hej! Hej, lejforët, lejforët! Nese mas nese dhe nardzomin to! Po, ty be. Po. Dash. A dona dhe mirë se u me babë! Gjë! A pëse? Që të fësit? Më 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 bësit fikam si këta. 400 euro kanë rëgën! Që? A dhe të që me që ato 400 euro, kur të këshirë 30 euro bëjnë nërqip, 200 euro për përdojnë! Bërë! Që? Jërë, jë me paku ugin 100 euro, jë me paku rrimën 200 euro. Tane, më le, smive mjë bëjnë ljopsa, kimika, fletërë, nëmratërë. E dhëtë që jenë e pas të ere rajë, këllë rajë sen, jenë e hongër bareka, jenë e kifle rrugës. Që, kur të këshirë mujës të atë një 1500 ere. Qysh pa valla, e qysh pe qëtë njënë fund për 400 ere? Po që, 20 ere? I me ty 20 ere t'i lash. 30 ere t'i lash. Djema t'i lash t'i lash. Dume e lasaj tre ere. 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 Papani, papani, përtoke, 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 përtoke. Papani, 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 përtoke, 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 përtoke. Papani, papani, përtoke, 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 papani, përtoke. Ha, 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 A t'ka thonë me kopë këtë farë levërë e me e këpik fërë dërë? Po, bab, që? Qërë në kam! O, jo, jo. Qërë në kam! O, jo, bre, jo! Erdo në burekat! Burekat? Për pala! A dërë më sa firë është pia ju, ja?
pe mure. Cape! Cate! Ei! Pune e cuștot pe scotă! Gjeku, gjeku mi kalon paret, 330 mi euro mi dhe me blit tok, po do paret mi, edhe mi dhe 400 kalosha, mi shqit ka 100 euro veç sa mi hek pi shpije. Gjaset, kërgjë po ti nëse për Adi, jo kiri për të ndera, po, edhe për të ndera gjeku pëtha, gjeku të ahin, mi ne më kalzoj, gjeke, gjeke. A pe njeni? A se njeni a? Spe! Më se atëmi për të bolla se është i smut! I smut o kjo! E ka atë smujen a gjarë merë! Qysh? Gjarë... Qysh? Po, është i smut pej aso smujen shkelerëza! Krejt harrën, dhe në sku është asë! Edhe që ma zi u s'pulli që po flas, edhe shumë po raj edhe... Ja, e di pëse jo mbal, e di, nuna flija ta i ka pjek. A e dhe të shku të dojnë me hongër flin, baba, e ka dhe traktorin, baba. A jo thash? Sa të dhe? Baba, hajt atje. Që? Hajt e tjem, hajt e mas të shojt e kini pi, hajt e tjem, hajt e. Që, opër. Beqera kja onaj sen sot bre? Qfar të hungri mare? Gjithë të ljume ves një banane. Qka? Ti e paske qitë livorën e bananës në toka? O, mës jas... Për jo të thosh, Beqera? Flija t'jë mbu? A, u bu flija ta? I banane? Po shpër po flija? A, po flija djel? A, po shpër të dojt po flija? Qfar doj bre këta, qfar doj s'ta? Qo që ka munit ku fushë këta? Nëse të një që ka nërë të mdo, ka tjenë të i pinë pa ta. Kalosha të shita, 150 euro cukë për i shita. Qe da, hajde da për të kape. Lukër, që ka tjenë? Qka? Uj! Shëmi e dy pi ujo, djallo. Ujo. Po bro. Ha? Po thët ka që vogël edhe ton këta uj me pish. O uj për eksperiment, o tupa. E, kujdesh me pjallurin o andosh? Po bro. Prof, bime atje tre fitilja. Aj. Hej, edhe ruju me qatë cigare, së po nga kol krejt. Falënderit. Po valla se të nolëtën ka nëjtë e gjithë. A qenë? Të poftë mirë, komandante. Falënderit. E a dini pëse polit shkojnë dy herën kine ma me pat njëti në film? Ha? Pa e shkojnë. E ka se... Qërën kam! Në orar të punës, keni shkunë kine ma, ha? Jo, komandant. Edhe këta dy herë? Po rranë është. Ata shkë qika po rranë, ha? Fërë po kalë të në rrënë është, fërë. O, veç për rrënë shko në borë. Jo. Kape. Ka qenë, jo, nuk i nevoj me kapë, që i ka për të regëm Barcoleta. Vinca! E a pëtini pësë shkojnë ka të jërë?
Mo bëll, mo haq aty? Po, foroj teze! Po, anive që tha për rena shko në burg. Jo, s'pajdim, se? Se një herë shkojnë me pa filmin, a herën e dytë shkojnë me a pa për këthimin. Mo bëll, mo! Cilin film, oj qik, se kejt nga ke film. Ja po trusë që aty? Ea, dini që apën polici kur te nxan peshku në ardhë? Hai! E fort, că ce că n-am uitat, halo! Stare se veç umsova me ty. Djema, që mirë ju soli këtej? Me punë. Aha, zëvëns ministri ju pas kaftua. Këtë. A njeni jo me këtë sovele? Qërë se njojë mëre? A e disa mirë njojën e ka fitu kjo për i policisë? Që mëre? Për luftën kundër krimit. Po, mirë njoja, sa mirë, Jack. Jack, sa krimin të kom shefun e ty, as një mirë njojës më t'i bërë. Dhe, hajtë, se rabi, një e strah. Ka për njëni, ku për njërë si këtëstore me, ka për njëni me këtëstore? A, mi rringotin protesta. Në përnizon me, kepën protesta. Uj. Besa kemi flejnë shpetsaj kur zgaqim protesta. Jo bre, jo po me mundësi. Një kujdestore, ti mundësi ti ki begit, mdoja. Se jo që këvala. Jack, Rabi. Që torte ta kom pru? Enkas për ty. Po, thehë është kujdestare. Nga që se une nuk i ha këto la përqina Gjekit jakon? Kur dhe la më një konë? E, se unë bashkë për ty! E, për unë a në deri, që Gjeki e hanë? E, a është nga se ciko të ravanis? Që një konë? Podrum, shpejt! Të. Po Jack! Jack? E hangrëm. Qka bre? E hangrëm kështu po thëmë. Qka ashtu? Po pse mërë, atë këmë thonë që me i thirë telefon në këso rast edhe me i tregu për me ikë. Kon bre. Ti shuj! Ti po menoj që se kom thirë, atë? Po i thirë atë kënë, më në shami thirë, po s'kesh bënë për drëmë! Kënë bre, Jack, kënë! Shuj me ti! Po një pse pro nuk më leshe mu me umerë me këta, polic! Ha? Pse bre ti, pse qka? Shuj bre! Ti më mande, polic, ha? Atë në kënë të thirë, ku e kja të farë telefonje, ku e kë rostit, të ta cingru! A po nalë, një veç pak nalë, një. Qa ka ndodhë, që tu? Që ta thirë personin adekuat, ti kanë zanjojnë. Onden, doktorin edhe profesorin i ka morë policia, që sa i mërë ishte i mi bërnë. A po, këso i pi kalzone mu s'pëm kalzone? Shumë mirë! Hajde. Ojdurije. O, jo, ti e petë të thëmë për. Shemi, zonja Rabi. Jack!
që shtupa ma bëna, që shtupa ma bëna, kësaj pi kalzën gjithë qka e mu kur gjo, grus tonde. Po së desha me të shtilë aty në krem, desha sa hagër uja jam, ma mirë rrosën a i kënd tjetër, qiftën e sa je hanë. Për që ato zemra jam e se i miri, o që shumë të në qek, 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 prit, qek. Qaki? Qe trullav ka dole, ka pëpën diçka në zere djallin për burgut. Përmre, që është darë së problem heq? Êshtë një lavë gëje, që të thire personin atë kotë. Ej! Që rabi, së problem heq? Që të është thire në fjallë gëje dhe që ha që hi. Alo! Alo? O, po mdo këtë pas ta hi gabim, pas ta thire në taksi. Je, në taksi, je, për në shtë anë autoshkull, për të me thonë. Se kje farë virra je me konë një autoshkull, ja ka qire i farë burri vetë ajë haromi. Qa të sami s'me thonë, ho, ka në dhise, këm plikë, sa bre, që shteshin këta fasherdi. Je që shjeni, kësh jeni? Ku po mdo këtë gabim pas ta hi, o të me kalëtu që të shakë. Ej, a, ju më regabim jo, pa, më falë, hej, më... O, mos jeti, se tash mosin e përna përgjëjnë, adin, po këzej me përmen emna, e thash, se, a jeti gruje, se s'po këzej me përmen emnin. Vëlla, lirë është përmen një emnin, se qisha na e qisha boba i ti që s'pi flet. Kuku gab. A jo, vëlloj, s'koka, s'koka rabi, se përmdo këtë gabim. Jeti ve gabim një, se qashtë të qisht kalëzëva, mas pori të janis, të janis, të janis. Se ti më me fëllë për ta për të parë të mirë. Bob, se handia kësh harru telefonën e thash mës në ishë që ti në e ka thira. Dhe kështë kërtja për të si budollës që a qilë holë këtë telefonën, sa është kështë së kësha fëllë asë për ju. E pas të thirë handina, përshë gabim. Qe. Që ka fët gabim? E, që ta shi një. Allo! Ej, gëm! Hate vrat bo? Hate të që gjësë hate që të prit! Hate që të nëse të sigur që a... O, në këmë luj pare, ja? D'akord, pëse mërë me ke mërë të zezë atja përshë që më shkojnë me setër. Kekhnej, drejt venat, uleti! A me këtë? Se muar mërë të mija t'kena të ujtë të shopër bolë. A të t'ashtu i? Ona, lujti! Ka përë lujti? Na. So what? Yo! Finally the herbs come around. The eye quit with me, I look for me, get it by the pound, yeah. Sweet sensei, I come around. Me, I take a little jar and pass it around, so. Finally the herbs come around. Haras ni mirmus, su kalajani. Qaj ni po mre kështu? E mërande, burgu, ket po të ndryshojke, ket. U shpirti, mamit, zemra, mamit, oh. E jam o zëtë shqyrë që jem mirë. O, drita jam, o, zëmër. Ullu, a të bjenë mami pakuj? Edicioni special i lajbeve. Gjek, duhet të ndëgjosh pa tjetër. Hej! Jani, të këtë zëtë i vashtë! Këtë fatë keme mu! Këtë këtë qëtë qëtë! Qëtë? Ishtë të? Sot na erdhi një lajm i çuditshëm nga policia e Kosovës. Drejtori i policisë tregon se si ka suspenduar nga policia 5 policë të Kosovës. Po s'kan hong. Policët u suspenduan pasi që pengua në punë shkencëtarin e njohur të Kosovës Andi Demollarin, i cili ka bërë një shpikje të jashtëzakonshme. Shujt? Shujti se un po flas. Hey, apo fuaj se të rrëh këto apo ke këtu apo? Andi Demollari ka arritur që të prodhoj naft artificiale dhe që me këtë zbulim Kosova do jetë një prej vendeve më të pasura në rajon.
natën e mirë. Është Kosova? Kosova? Ja Kosova, ja po. Unë e kloshor, me larde. Jack, Jack, s'ka u bu? Ka dole. Jack, që u bu, Jack, Jack. Me larde era, me larde. O, dole, jam ama këtë ushë. Po e rabi, me da u kry. Ja, që thash pithirin pun pje thom, onë zavens minister, fshim njëse zvimo pun kur. A së në shku dhe mbap, që pithirin pje thom? Valla, u e pëtë ljo edhe në fakultetin. Valla, u e pëtë thiri e pëtë kuale autoshkollën. Rupni më mërë, që, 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 që. Valla, rupni minister, ku e qëllë, hej, që kësë e të atë rekon. Jo, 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 u kry kje pun, nuk di jasë, qeveri jasë kry, nuk di. Hyq, shije. Se që më bërë, që më bërë, ka dalë që ajo që... Mësë të zani! Se ka dështu krejt! Kush më dhe ka dështu? Hesh që në zoni jem, mësë e ne me dështu. Bobi t'je porë t'aplim projektin, vesh me dështu, kush ka dështu? Projekti u kol krejt! Kush më rë, kush e ka kol, bre? Kush e ka kol? Unë e vala. Pahiri me cigare. Ooooooo... Dhe, për që me poshë! Ajo!